Qregëtarët e rrobave të përdorura protestuan përpara bashkisë së Korçës, pasi nuk kanë përfituar pagën e luftës. Dua të më trajtoj shteti, me që më ka bllokuar makinën, po bëj 2 muaj pa punë. 3-4 ditë po angën bukë fëmija, angën po se angën, qarë do anë barë, do anë tani. Ja kjo është qeveria tonë. Në këto kushte, kërkuan hapjen e tregut që si pas tyre, është mundësia e vetme për të siguruar bukën, pasi si që thonë nuk kanë marrë asnjë ndim financiare në këto kohë të vështira. Neve kemi 2 muaj, po vdesim për bukën. Neve s'kemi të ardhur. Ne presim nga shteti. Po pagën e luftës e ke marrë? Asnjë lek s'ka marrë. Në për banka kemi hyrë, s'kemi t'i lajmë parat e bankës të që. Do na marrin shpitë. Të tilla protesta janë të një pasqyeshme këto ditë në qytetin e Korçës. Dy ditët e fundit, punonjësit e dy fasonerive kanë kërkuar pagën e luftës për ballë drejtorisë së përgjithshme të tatimeve në Korçë.